Ato janë jashtëzakonisht trishtuese dhe të pafalshme. Për shembull, çka? Aty përmendet djali Adem Jasharit dhe fyu djali Adem Jasharit. Do thot njerëzit nuk e harrojnë. Unë as nuk e përkrah, as nuk e jam shka, as mos shka, i di punë të veta, është i pavarën. Edhe është në moshë, sa dush i ka, sa i ka, diku 70 vjet. E pse e thu dhe një fjalë e thu familja Jashari u la vetë, e ke thonë për shumë studio televizive gas. Kam me thonë gjithë. Pse? Çka e ki ti familjen Jashari se më thonë ma herët kush e re? Edhe na, edhe familja kolegut, edhe familja Jashari jemi një gjaku. Prekazi pjesa tjetër s'i ka kurgjo. Dhe lushtak ata janë torë, ata s'kanë bërë sot, nuk kanë bërë me familjen Jashari absolut. Na jemi ata, na Halilajt, një pjesë e Abris që bën pjesë kolegu. Ne jemi si na martu kur jemi shumë të afërt, kena pas shumë tanë mes veti. Mirë po ai jo që është lo vet, po nuk di me çfarë fytyre mund me dalë tash njerëz me thonë jemi kon shok ti bashkëluftëtar ti qysh me çfarë logjike. Derisa aty janë djegë edhe fëmija për zgjallë. Këta tu pi çaj prej kodrave atje, tu bo filma, tu bo skena dhe në fund jemi kon shok ti. E kam revolën e Hamzës, e kam të ndirë. Po kur ka prej pas ma po. Mirë po ne e dim atë video incizimin e komandant Adem Jashari, po dhe Besa besni, bes kemi dhonë çka të ndodh me shkova në për shuk, ja vash i farani mi po tonë ka pak, mirë ishën të folo ka me bo kush vesën, besa besa tani bes kemi dhonë, çka të ndodh me gjithë s'bashku. Çka ndodh, ndodhi veç me familjen e tij, deri e Besarta e vogël, që u djeg aty u vra, mos të shtin emocione njerëzit tashti, ndërsa shokët e tij, tu qitë kopalla prej kodra dhe bashkë kam qenë shok i Adem Jasharit, jo, ke qenë një njeri që ja ke shfrytzu sa ka qenë, sa ekonomikisht ka qenë mirë, Pastaj kanë përfitu në emër tij dhe kanë lënë vetë me gra me fëmijë. Edhe janë njerëzit ma të turpshëm ata që thonë janë kon bashkëluftëtar të s'janë kon hiç, janë kon nuk janë shku krejt, po kur u ardh puna, me ja ngre komën dhe me ndihmu nuk janë kon aty asnjë. Pse? Se kanë ik me shpejtësinë e kapurës. Po veç ti tho, ky tha pak më herët që kjo kushëri, do të thonë bie që edhe Gazi ka lënë vet. Unë s'e kom lënë vetë se Gazit me qenë konkret edhe me qenë shumë real para krejt njerëzve, po. nuk i dëgjojnë. Gazi deri janë vra se ka ditë që ekzistojnë kon. As i kom pasur në shok, as i kom nisë, as i kom Bile ata, bile shumica e kanë ditë që ekzistojnë, ti s'e paske ditë as që ekzistojnë. Ja, ja, as i kom pas shok, as kom pas, s'kam revolë të Hamzës, as më ka thonë Gaz, ty kam besim, s'më kanë gjëft hiç, për ta s'kom ekzistu hiç, unë aty për herë të parë kam shku mas luftën Prekaz. Mirë, po nuk tham se thonë kisha ik, kisha ik edhe unë, mirë, pa të se pas kosha këri edhe unë kisha ik. Po nuk kisha thonë mas, mas anej jam bashkëluftëtar ti, kisha thonë, jam ko po kum ik. Po jo me thonë jam ko, e sujta me hi, jo, i hi një ko po e dal. Sa devi ju ka thonë, ej, qëta hekër për mu pa vjen, dhe për familjet e rrëni këtë, janë që kanë ik. E s'ke Kush janë ata që kanë ik, a më shme cek? Normal që s'ke mujt me hit nesër. E kush janë ata që kanë ik? Vetëm pak. Normal që s'ke mujt me hit nesër pas orës 5 mëngjes, se ka qenë rreth e hekurt me katër rreshta. Ka qenë njësia tupa, njësia tenka, njësia mjetëve tjera lëvizje. Pastaj kam sëria, s'ke mujt. Një po je, aja ka ndodhur veç për pjesën kur ka filluar luftimet. Deri në orë 12 s'ke mujt me hi me dalë lirisht aty. E ata që kanë ikë janë qëta që shiten si shok tina, që kanë fotografi me ta. Me Kush për shembull janë njënë për ti? Krejt këta që thonë, po dhe i përmendore më të dysh me marru vetë për zgjallë, po krejt i dim. Krejt që ato jemi koshë nga Adem Jasharit. Janë koshë nga Adem Jasharit, janë koshë ka është lirë. Kur është mushtu rrethi kanë ikë tash kanë tani kanë përfitu në emër tina. A realisht po të kish shpëtuar Adem Jashari, nuk kishin pas me kalu mirë këta shokë të famshëm tina. Që shumica prej tyre pastaj kanë shfrytzuar veç për me vjedh. Gjithë, që po kesh çka mendoni ti për? Unë menoj që në mars 98, pra ato tri ditë, ushtria çlirimtare e Kosovës ka qenë numër shumë të kufizum. Edhe s'ka qenë e gatshme, edhe me pas shku krejt ata shokë që kanë mbet jashtë rrethit, me pas vra dit, kush e kish vazhdu rrugën e lirisë edhe çlirimit. Prandaj çdo pjesëtar i UÇK-s, ata nuk që është bashku pas rënies së Adem Jasharit, i bie që jeton edhe është ka rënë në beteja për Adem Jasharin. Edhe sot na jetojmë për Adem Jasharin, për qatë lavdi. Prandaj, për qatë liri. Po, prandaj kjo që po thot Gazi i është një farë hipoteze që me pas shku, po ta zojmë Hashimi, Rexhepi, Jakupi, Kadria, Xhavit Haliti, ke qëta jam në të mdhaj. Në shë me pas vra qatë dit, mu pas vra krejt qatë dit, se bashkë i kanë do besë, si po e shpjegon, atëherë, kjo i bie që kush do ta kishte vazhdu luftën. Po se ta pastaj e barën marifet, po këta s'kan s'morën pjesë as as një Po e betejë prunën tjetër. dhe natën nonën o gaz. Po po e prunën Tu vrau popullin, çka marrë tu- për tu djem të vrau ri, e çka prunën e tu- prunën edhe- e prunën popullin se sa për ta as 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 Jo, jo, të ushtria qendrore e Kosovës ka qenë aleate e NATO-s, nuk populli ka qenë Ushtria po po jo sa ara që përmendet ti, po po djem të vajza po po 80% Maqedoni ka shku populli. Ushtria Se do të me thonë po, vërtetën. u që kjo po, po ju sa ara që përmendet ti, sa ta ka qenë kur Ta luftë në vre, front s'ke s'ke po. në gaz nuk më një më hon. Veç që ndaj ata që s'pidin ata. Cilin prej tyre ke bujë Ti veç po thu si janë konë qëto në për të veti kush janë Mirë, konë. mirë, mirë, mirë. I ki ngirta cilët komandon ka marrë vjet front pjesë. Unë jam të E kemi fol Mujë për Krasniqin, e fakte, kemi ky jam të Femi fol Lladrovci, për e kemi disa. Opinione. Prandaj ky avokat është dhe ky Jo, jo, po mundet nisa, më të bindi. Mirë, jemi Unë këtu po jemi, ja, them këtu një këtu fakt. jemi se këtu jemi krejt në mënyrë të zhveshur Jo, për çdo Gaz, gradë, gaz. çdo profesioni. Nuk Këtu jemi është, vetëm nuk ka opinion as Ja, mendim. avokatin e se me kravata pas një orë. O hi s'ka rëndësi, Sandra, kravata Po vjen s'ban ishe njeri. këta të vetëvendosur po Nuk më kam re. është, nuk është opinion, me thonë Hashim Thaçi ka qenë lideri u UÇK-s. Është fakt. Nuk ka opinion, Hashim nuk ka Thaçi- mendim. Po letrat Se janë ka çështë qenë punë. kryesuesi i delegacionit në Rambuje, nuk ka opinion, s'është mendim, është Ju i fakt. besoni letrave, po. Jo, bas, është po, fakt. mirë. Janë videot, A janë ka proces qenë, a ka verbale. qenë kryesues delegacionit në Rambuje? Pa Ibrahim Rugova e ka e ka Mirë, mirë, pranu. mirë. A ka qenë e gatshëm dhe kanë pranu që në Kosovë 12.000 forcat Milloshevic me met, pastaj mas mas Po përfundimit ka të luftës. marrëveshje që ka bërë Amerika. Fatmirësisht Jo, se ka sa- Po pranu mbrojtje Milloshevici. ka po. Nuk ka 12000, po 1500. Po dhe tre, tre, 1500. është. tre. Po s'u zbatu kur? Së zbatu se se kanë nënshkruar kriminali atje Jo, në jo, Beograd. Ka qenë trek Të edhe Pa, ndryshe. ja, ja, trek jo mbrojtje. I Ja, Jo, ja, jo, ja, se po trek, jo, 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 jo. Fatmirësisht Kasapi Milloshevic nuk e kanë nënshkruar. Për ndryshe kishte pas sot këtu. I kishte pas rreth rreth kufi. Po ajo kon fora Amerikës, se çto Amerika bën ai gore me të. Nuk e di fora ku do po, po. Kryesuesi i delegacionit të Atë ka orë pavarësia, se edhe këta të vendosin do që se s'ko paketat e Pe jo gaz, jo, që të dishta Po, me po, dalë, po, se, kush e po se, se jo niku, jo vetëvendosa se keni pranuar flamurit. Tash mi sa flamur për fitoni votat e po deli po Nuk jam fliftoni. unë vetëvendosje. Unë Po, jam po, Gazmend po, Halili. ke Simpatizant. Një me këtë glau ky ju tradhtaja, ken vorrem e bonin Po çka i ka nderoj lidhje, familjen Thaçi e çka foli ka fjalë lidhje? boja. Jo edhe tha, e ka eduku dhe e ka frymëzu, tha, liderin e UÇK-s Hashim Thaçi. Unë Çka më dani për fjalimet e Glau Konjufcës, për këto fjalë? Ja, ja, unë kam u kursy këto ditë derisa të përfundon. Po çka mendoni ju për këto fjalime të të Glau Konjufcës? Ai është i pavarur, është i shkolluar kryetari i kuvendit, ai ka përgjegjësinë, ai ka një përgjegjësi shtesë është pak ndaj ma i qytetarëve. kthjellëm, pak ma i Jo, se ai ai është kryetari i kuvendit që ka përgjegjësi më gjan. Ai është në Jo, farë mënyre pozita numër 2 e hierarkisë shtetërore. Vjen film E ka zënë vetin që ka punu shek, a? Po, mirë po, nuk e di. Mirë po, Që të po thoj se s'di ason. Në këtë emision unë duhet më rezervu fort se në respekt po tregoj për edukatën e prindëve të mi, po edhe për profesionin që ushtroj, edhe për ata pak shkollë që kam, kur ka një një fatkeqësi në familje, pavarësisht a është natyrore, a çfarë është, aksident, incident, Po më pëlqen çdo datë lidhje për për Unë gozin, dua- mi po kisha pas dëshirë, Me kosë kisha me pas rezervu. dëshirë kur ka njëri fatkeqësi edhe mos me kish. Sepse Hashim Thaçi edhe pa qenë vdekja e babojit të tij, pas asaj që thotë që ai ka fatkeqësi, për arsye se është mborë njëri. Edhe në borë që kur po, po nuk është për mua, as nuk është për mua, as nuk është për mua, as nuk është për UÇK-n, as nuk është për popullin, është për vepra krejtësisht ti personale. Jo, po pëlqen që thotë është ligësi me me qesh kur ka njëri fatkeqësi. Jo, jo, unë pa të duhet të tregu shumë i rezervuar për hir të.